Në lojrat olimpike në vitin 1896 në Athin, maratona e parë e organizuar përfshiu vetëm 17 atlet, por eventi ka përparuar që atëherë, duke rritur kështu interesin dhe arsyet pse njerëzit marrin pjesë në një maraton vrapi. Por cilat janë përfitimet e vrapimit në një maraton? Pas një shpresë për të fituar një medalje të art ose për të lënë emrin në librat e historisë së sportit, disa mund të pyesin pse njerëzit vrapojnë në maraton. Kjo kërkon një angazhim të madh të kohës dhe energjisë. Pavarësisht kësaj, pjesëmarrja në maraton në SBA është rritur 255% që nga viti 1980 dhe aplikimet vazhdojnë të rriten çdo vit. Arsyet më të dukshme pse njerëzit e përdorin maratonën janë efektet pozitive të shëndetit dhe mirëqenies mendore. Ndërsa disa njerëz shqetësohen për dëmet që mund t'i ndodhin trupit, nëse nuk jeni të përgatitur, përfitimet e përgjithshme shëndetësore kanë tendencë të tejkalojnë dukshëm çdo rrezik. Përfitimet për humbjen e peshës dhe shëndetit kardiovaskular janë të njohura, por kërkimet po zbulojnë vazhdimisht përfitimet e tjera që sjell vrapi. Por çfarë ndodh me motivimin psikologjik? Sipas eksperiencave të ndryshme, maratona i ka ndihmuar njerëzit me sëmundje kronike të përjetojnë më pak episode të epilepsisë. Pavarësisht se çdo vrapues ka arsyet e veta, ka disa tendenca të përgjithshme që studiuesit kanë vërejtur që nxisin njerëzit të shkojnë në gara vrapi. Një studim i Akademisë së Edukimit Fizik në Poloni zbuloi se provimi i aftësisë për të marrë pjesë në një maraton përbënte një ngjarje të rëndësishme jetësore për një person dhe se kjo mund të ndikojë psikologjinë dhe vetbesimin e tyre për arritje profesionale ose personale në të ardhmen. Sipas tyre është vënë re që vrapuesit zhvillojnë tre motivues kryesor të tyre, lirinë, arritjet dhe konkurrencën. Çfarë ndodh saktësisht në trup për pjesëmarrësit e maratonës? Zakonisht mendohet se hormonet të tilla si endorfina luajnë rol kryesor tek pjesëmarrësit, por relaksi që disa njerëz përjetojnë mund të jetë për shkak të rritjes së qarkullimit të gjakut. Gjatë vrapimit në distanca të gjata, truri gjithashtu mund të zbehë kujtesën mbi dhimbjen. Mirë, ne do të ndalemi pikërisht tek fokusi i rëndësisë së maratonës, por ka edhe nga ata personazhe të cilët kanë një guxim edhe më të madh se sa thjesht të marrësh pjesë në një maraton. Madje, së fundmi është një personazh kaq i njohur dhe që tenton dhe çon përtej ëndrrën e tij për të qenë pjesë një maratone, të bëj kështu me vrap nga Saranda në Tiranë. Dhe se si ka ndodhur dhe se ka arritur ta bëj këtë gjë Alush Çukari, ne do t'i marrim tani përgjigjet nëpërmjet një komunikimi me të. Mirëmëngjes, faleminderit për kohën tuaj. Mirëmëngjes. Është një sfidë e madhe kjo të nisesh nga Saranda për të ardhur në Tiranë me vrap. Se, ok, bën sens në qofë se ne mendojmë që mund të marim shtruar, her-her të ndalojmë, të ecim në një ecje të shpejta, apo një ecje më të nga dalt, por me vrap, është gati e pa konceptuar, kështu që urime së pari, dhe dyta, pse kjo sfidë ka që madhe? E kam patur pasion që i vogël atletikën, që në shkollë 8 vjeçare, shkollë 9 tetori në Saran, dhe gjithmonë jam marrë me atletikën dhe me notin. Stërvitja që bëj vetë me dëshirën time, i bëj me ritmin e maratonës, duke bërë nga 10 km, 15, 20, 30 km, 20, si pas mundësive. Dhe shpreha dëshirën që të vrapoj njërë në rrugë nacionale nga Saranda për në Tiranë për të parë dhe aftësit e mija. Këtë gjë e realizova me 9 seansa, me 9 segmente, duke vrapuar nga 30-35 deri në 20 km në çdo vrapim. Dhe ja arrita qëllimit, isha i bindur vetvete. Sa ditë të mori ky segment, po themi rrugor, në vrapim? Sa kohë të mori? 9 vrapime, 9 ditë. Por nuk i bëra të përdiqme për arsye sepse isha edhe në marrëdhënie pune dhe na duhej makina e përdiqme në dispozicion. Edhe si rjedhoi makinë dhe në muzin.
Atia filloja vrapi në muzin, makina më ndihte, më filmonte dhe e përfondova në Gjirokastër. Pas 2-3 ditve nga Gjirokastra, të një të një në ujtë ftot, të Pelenës, pastaj nga ujtë ftot të Pelenës më tutje me Maljet në Poqem, nga Poqemi në autostrad, nga autostrada drejtim Lushnjës, dhe kështu që përfundova në Sheshin Skënderbej. Dhe janë 264 km të përshkruara, pra i gjithë itinerari, pavarësisht se ju e keni bërë të fragmentuar me segmente të ndryshme, megjithatë janë prapë shumë kilometra. Dhe vetëm teksa e mendojmë, bëhet gati e pamundur që ta mendojmë, jo më të shkojmë të vrapojmë. Po si ishte ndjesia, si u ndjet, sepse do një përgatitje fizike para prake, apo jo? Po, që të ruash të njëjtin ritëm, të ruash pulsin, të mos kesh probleme, se në njërë nga sforcimi i tepërt mund të kesh edhe probleme shëndetësore. Për fat të mirë nuk pata asnjë shqetësim shëndetësor në këtë maraton. Vrapova, sigur, bëja servitjet në Sarandë, do të thonë që bëj vajtë i ardhë e Ksamili, vajtë i ardhë e Vutribil, në stadium brënda të futbolit, edhe në segmentet e tjera këtu në Sarandë. Dhe nuk e kisha problem, sepse jam i servitur edhe jam sportist aktiv. Duket se thyen shumë rekorde, Alush. Në fillim, thej që disa nga pasionet e tua, ka qenë atletika, po edhe noti. Si rjedhohesh, përsher mundohesh t'i japësh kohë vetes, edhe të ushtrohesh, edhe të bësh stërvitje edhe në not, po ndërko, si pas informacioneve që kam unë, vetëm të shtunën që lam pas, ke marrë pjesë në 1000 metra me kohën 15 minuta, ku ke dal i pari për veteranët. Pra, ju keni vendosur që të thyeni rekordet e kategorisë të moshës tuaj në disa disiplina shumë cilat mund të karakterizohen dhe si të vështira, si që është atletika, po më pas edhe noti, do të tjera përgatitje. Pra, si arrin ti ndash të dyja? Çfarë të bën ty më të fort në aspektin sportiv? Përveç atletikës edhe në sezonin e Beharit, që kërfluan Beharit dhe në fund të tetorit, kur ka dhe kohë të mirë, stërvit edhe në det, se më pëlqenë edhe bëj stërvit edhe nuk e kisha problem. Ka marrë 7-8 pjesë në këto maratonat, që bërë një në vit në qytetin e Sarandës, maratonat kombëtare të notit, për boshat për veteranët, dhe jam renditur 6 eri pari dhe njëri dyti, në 2000 metra dhe në 1000 metra. 6 eri pari... Ardi është vilo maratona kombëtare si shefe, Kupa Idris Muço, dhe shpreha dëshirën të notoja në 1000 metra. Me gjitha të desh të përgatitesh e paraprakisht për këtë garë, sepse ndryshë është të stërvitesh për qefe dhe vendos një ko caktuar për vetën që ta kapësh atë, po ndryshë është të kesh performancën kur futesh brënda një gare, aq më tepër kur synojnë që të zësh vëndin e parë. Isha stërvitur dhe në sportin e notit. Po ku e gjenë kohë? Alush, ku e gjenë kohë? Nësi e gjenë kohën? The që të duhet të ndjekësh e rutinën e përdiqme të dvajturit në pun, të impenjimit atje, të mbyllis me profesionalizm dhe tyren që ke marë të bësh përsi për pra, apo nga hana tjetër edhe kjo impenjim të thyesh rekorde në garat të ndryshme. Si e gjenë kohën? Si mundohesh të alternosh gjithë shka dhe të balancosh? Pasion dhe vullnet për sportin, do të agjesh kohën edhe në orët e vona, edhe në orët 10 e darkës, dhe që fse këtë dëshirë do veshtë të stërvitesh. Dhe në orë 11:30-12 natës në atletika kam lafit, por edhe në notë, do të agjesh kohën. Unë në ratë parë bëj sport për shëndetit tim, se më përqenë edhe notë, si shëtash edhe atletika, por edhe për të marë pjesë kur ka maratona. Mirë, ne dim që me datë 23 tetor, do tjetë edhe maratona e vrapit në Tiranë. Do të marrësh pjesë në këtë maraton duke patur parasysh edhe dëshirën dhe pasionin që ju keni? Do të marrë pjesë, do regjistrojmë në 21 km. Në 21 km? Po. Edhe i keni prishmërit e larta aty? Ani nuk e di se ajo është maraton botërore, po
Çfarë foti do zë nuk e di. Ka marr pjesë 2 herë atje në garat e 10 kilometrave. Dhe pasaj në 21 km në Berat dhe një dy herë në Greqi, ku kanë qenë emigrant. Megjithatë, Alush, ka edhe një moment në fakt të rëndësishëm. Ju e bëni për pasion, e para sepse mendoni se sporti është ai që do t'i japi më shumë hapësire dhe mundësi edhe shëndetit, tuaj si rrjedhoi, pra janë të dyja kahet, edhe merr edhe kënaqësinë e madhe më pas kur del fituesi një gare. Po nga ana tjetër, gjithë kjo është iniciative juaja personale. Nëse do të kishit një mbështetje ekstra nga një institucion shtetëror apo nga një kompani e caktuar, a do të kishit bërë edhe më shumë se sa kaq? Do të ishte një mundësi e shtuar për të dhënë edhe më shumë rezultat? Tjetër, pa tjetër. Gjithmonë është çështje kryesore mbështetja financiare. Po të ketë ndonjë mbështetje financiare, siç e thënë vetë, atëherë do ketë edhe më shumë aktivitete dhe më shumë rezultate. Megjithatë, unë di që ju keni marrë përsipër që në çdo kompeticion maratone, ju do të përfaqësoni qytetin e Sarandës si atlet. E para, kjo është iniciative juaja personale, apo ndër të tjera keni komunikuar e qoftë edhe me pushtetin lokal atje, pra me bashkinë e Sarandës, apo ka një komunitet i cili me knesin më të madhe kërkon që ta përfaqësoni ju qytetin? Është iniciativa ime personale, duke bisetuar dhe me klubin e sportit Butrindi. Po? Dhe janë dakord që në çdo maraton, prandaj dhe jashtë vendit, të përfaqësoj Sarandën. Por po dha mundësia, janë dakord të përfaqësoj dhe Shqipërinë. Në çdo lloj maratone. Dhe kjo në fakt nuk do t'ishte kesh, do t'ishte për të përshëndetur, aq më tepër nëse do të ketë edhe një mbështetje. Por kush do t'jetë objektivi yt i radhës? Objektivi im është pasi përfundova në Sheshi Skënderbej, dhash një intervistë, kisha dëshirë të vrapoj nga Tirana për në Shkodër me makinë në dispozicion të përditshme. Edhe do vrapoja çdo ditë 250 km në ditë, nuk e di sa të qyre, të realizoj një vajtje në deri në Shkodër për 3-4 ditë, dhe për vitin tjetër kisha ndërmend të bëja nga qyteti i Korçës, të kaloja nga Erseka, dhe përmet për në Sarandë. Po dhe kjo do një mbështetje të madhe, sepse duhet makinë dispozicione dhe shpenzime. Po, e qartë. Megjithatë, vetëm nga këto objektiva prishmëri që keni për të vazhduar e mbetej edhe pasionin tuaj për atletikën, për vrapin, mund arrim në përfundimin që ju mund të quheni edhe cilësoni maratonomaku i vërtet i Shqipërisë. Kështu që urime, komplimenta dhe shpresoj që të gjitha objektivat tuaja. A fshati Palas, deri në Llogara, gjithë 11 km, kam vrapuar për 1 orë 10 minuta, e kam provuar dhe atë. Shikoj aftësitë mia. Edhe nuk është e lehtë në fakt, që nga fshati Palas, Llogaraja, ka një terren të vështirë, malor, frymarrja po ashtu, nëse kemi parasysh pak atë mënyrën se si duhet të marrin pjesë në një kompeticion sportiv, duhet që të alternohet, balancohet, me ndalesa, diku të ullet vrapi, intensiteti i vrapimit, kështu që nuk është e thjesht kjo që ke bërë, është të jetë, është një guxim shumë i madh. Vjen nga Vlora për Saran, krahun tjetër të Llogaras. Do vrapoj atë malore, do të bëjmë. Do vime disa shok, ata do... Kur ke vendosur të bësh këtë? Apo është nga faqet? Ata, tepi do jetë me bicikleta, ciklizëm, kurse unë do t'i ndjek me vrap. Gjithë malore që vjen nga krau i Vlorës për në Sarandë, në Llogara. Guximi është zakonshëm, maksimumi që unë do të vrapoja, do të ishte nga ky pozicion që kam në studio, deri tek dera kryesore e studios, kaq mund të përballoj. Më duhet të të komplimentoj, të falenderoj që të kisha pjesë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, dhe shpresojmë që kjo hapësirë, në fakt, jetë ndjekur edhe nga qytetarët e tjerë, dashamirës të sportit, të maratonës, sepse jo. Kryetari e bashkisë, Saran, zotin Adrian Guma, për këtë mbështetje të maratonës,
dhe klubin e sportit Butridi, edhe për punën e mirë që ka bërë dhe kryetari bashkisë për sezonin turistik. Po, pa tjetër, e përshëndesim zotin Gurma, sigurisht që ka dhe një tjetër frymarrje edhe sezonit turistik edhe një rëndësi qytetit Sarandës, por nga ana tjetër, për të vlerësuar edhe përshëndetur edhe më shumë për faktin se ai e ka vëmendjen e tij si kryetari bashkisë edhe në momente apo pasione të çdo individi, aq më tepër kur bëhet fjalë për maratonat edhe apo për vrapin. Faleminderit shumë që ishe me mua. Shtetet e sportistëve e mirë. Po. Është e vërtetë. Faleminderit shumë dhe shumë suksese, do të kemi mundësi që të pasurojmë të tjerë. Faleminderit tuaj. Faleminderit. Mirë, shumë interesante, fakti i një eksperiencë të një maratone, një guximi i arzakonshëm, do një regjim të shtuar, por nga ana tjetër, kemi parasysh që në kryeqytet gjatë verës ka pasur një sër koncertesh dhe aktivitetesh të ndryshme festive, kanë mirëpritur kështu turistë të huaj edhe vendas në kuadër edhe të shpalljes së Tiranës, kryeqyteti evropian i rinisë, janë organizuar gjithashtu edhe evente, siç ka qenë Sun Hill apo festivali i Rita Orës, koncerti i Rita Orës në kuadër të javës kulturore britanike. E nërsa flasim pak për atë çfarë është shprehur drejtuesja e Doar Tiranë, ka treguar se çfarë festivalesh kanë patur impakt më të madh tek publiku, ndaj e ndjekim më shumë vëmendje fjalën e saj.